në zhvillimin e sporteve në këto kohë do ka një rëndësi edhe një edhe roli i Raviza List në atë periudhë. Kemi një foto të inaugurimit të klubit Dinamo. Kjo është foto të kompleksit Dinamo, që është faktikisht ku ka qenë kompleksi Dinamo që sot ekziston më. Pishinat dhe gjitha i kompleksi që u bë, fusha servitore, hoteli, do të jetë në vitin 88, 89, 88, mos e shkoj. 88. Kjo ishte një luks për Shqipërinë dhe ishte rruga që duhet merrte sporti pastaj në për qytetet ndryshme dhe në për klubet e tjera. Më tregu pak sa ndikoi edhe misia juaj personale me Raviz Alin për të marrë këtë lëshim. Ky ishte kompleksi i parë dhe ishin parashikuar dhe dy komplekse të tjera. Një për Partizanin dhe një për Tiranën, që të mbulohesh e gjithë Tirana nga klubit e kryqytetit. Dhe ishte mrekulli. E vërteta ishte që Raviz Alia që një njeri shumë sportiv, e njifte mirë sportin, mu më ka taku rasti sepse në një periudhë kohore kemi lujtë ping-pong së bashku dhe unë këte mirë prita, kura i më tha që nuk me lejojnë me lujtë për tenisin, se me ishte tip sportivi, më mërë të pjesë në tenisin një në tjetër dhe lujmë bashkë ping-pong, dhe këte e qëfrëzova maksimalisht për të ngrit disa shqetsime dhe probleme që kishtë në atë kohë sporti. Dhe për të gjitha u përgjegjë pozitivisht dhe u arritë në gjitha rezultate që i thame, në sajtë një mes drejtë për drejtë. Po ti para se të luet 2 muaj e mendoje se si dhe ashtroje për... Unë për shamu, menoj që për probleme një parë, më nush, shumë të argumentuar, se nërshë nuk pranonte dhe nuk të afronte, dhe pas një 2-3 muajsh, menoj që për probleme një dytë, se për të parin ma kishë harru, se me gjitha të halaj probleme që kishte, nuk e kujtonte dhe më bushte 2-tën, 3-tën më ra, dhe risa mori vesh pastaj. I lijen e i pika i bote kompleksit. Po. E themi shakakte. Kemi edhe një foto me klubin e Dinamos të volibollit femrave, se ishte kjo një tjetër sukses i madh i volibollit në atë kohë. Ashtë momenti kur klubi Dinamo i volibollit shpalet i 6-ti në Evropë, edhe mësi kishte fitu kampionatin e lojrëve të mesdheut, merë një takim dhe i falenderon për arritjet dhe për sukseset dhe për edhe lavdin që i jep të Shqipërisën këtë mes. Në shoj, me Elatasen, ju, Ahmet Sharin, edhe lojtarët e volibollit Dinamos në